Mjeku është mjek në çdo kohë. Teksa po humbet kohën duke folur këtu, pacientët e kërkojnë të uruarin doktor. Dhe ja fakti. Në rast temperaturë shumë të larta, nëna duhet fras mjekun. Po. Ai është personi që do të përgjigjet objektivisht për atë. Po, mund ta. Lejse pasaj. Po. Një hotel u shëm në Golem. Dhe a dini pse? Mësohet se shëmbja ka ndodhur nga shpërthimi i njerëz prej banjove të hotelit, por ende nuk dihet nëse ka qenë i qëllimshëm apo aksidental. Kupton ti? Kaka është bërë aq mullar në këtë vend sa ka filluar të shpërthej. Po gjuna që shpërtheu në Golem janë banjot e kryeqytetit. Hajde. Nëse, po si ndodhi që qenefi u kthye në eksploziv? Shkak është bërë shpërthimi një boljeri në banjon e katit të dytë. Pas ka qenë boljeri banjos. Sa keq, se kështu si e tha spikeri tingëllon më bukur. Mësohet se shëmbja ka ndodhur nga shpërthimi i njerëz prej banjove të hotelit. Në lajmet e kohës kemi deklaratën më të habitshme të dëgjuar ndonjëherë në politikën e jashtme. Kreu diplomacisë serbe Vuk Jeremić tha se Serbia nuk do të heqë dorë kurrë nga Serbia, edhe nëse do të rrezikojnë integrimin në Bashkimin Evropian. Serbia nuk do të heqë dorë kurrë nga Serbia. Jo mërbir, mos ki frikë ti se Serbia serbis do t'i ngelet. Nuk ta ha njëri Serbin ty. Kosovën e ka qarë një herë mirë Serbia. Kështu puna i dashur kolegi kohës. Serbia nuk do të heqë dorë kurrë nga Serbia, edhe nëse do të rrezikojnë integrimin në Bashkimin Evropian. Pas ngjitjes në murin e madh kinez në prill të këtij viti dhe pas thyerjes së rekordit të qëndrimit në ujë të shëllirt në gusht të këtij viti, kryeministri Berisha sot demonstroi se është në formë fizike edhe për një sport tjetër. Këta janë fëmijë me aftësitë kufizuara që vrapojnë në Olimpiadën speciale. Pikërisht, në 10:25 të mëngjesit, ata u ndalën para dritarit së kryeministrit dhe Eja o shokull, të kemi pritur, ti shkeqëri më janë, ka që i mërzitur. Dhe kryeministri nuk nguroi. Prit, këtu ka një gardh, si do t'ja bëj ai? Viene come tu. Na, hajde. Unë se heu tot. Po të mora nga prima të fashë ty. Së më të gjemë, së më se që... Ikti si për rje për bërë rojo. Se mora të përshëroje. Pra, cila është zgjidhja? Ju mendoni atë që mendoj unë? Që ai nuk mundet ta kapërcej gardhin se është goxha burr, goxha figur, madje sipas vëllezërve tan kosovar të intervistuar nga klani. Mendoj si figura ma markante për kombin është mas figura e dytë pas Skënderbeut. Pra figura e dytë pas Skënderbeut, çdo të bëj. Kush jeni ju? Jemi 30 fshat.